Gadiiiitu! Kush po gjiran reklam, kush po gjiran reklam? Shefa, po gjiran reklama? Hehehe, qfa reklam më mëre? S'kina vakt, po hajtim pung, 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 pung! Asani! Asani! Lyje qëtu, edhe qëtu, kusha? Nuk thash qëtu, po qëtu. Po më falë shef se pa hiri. Djem, reklama ma e mirë është puna. Po shef, na t'kena gjeru. Kone ke gjeru. Fasat, rikips, gerist, bau dekoracion, Hasani, GmbH, në fulta. Edhe pasi keni mbjellur flokët, nuk mjaftoheni të lumtur. Që të përmbushësh lumturinë tënde, eja tek Hair Fix Kosova. Çdo gjë do të jetë më bukur. Kontaktoni numrin e telefonit +33 43 553 656. Hair Fix Kosova. Restoran Kruja. Ofrojmë një menu të pasur të ushqimit tradicional shqiptar, specialiteteve nga Skara, si dhe pastave italiane, të përgatitura nga kuzhiner profesionist. Restorani posedon gjithashtu dy sala të dasmave, salën për konferenca dhe salën ditore. Terasën verore me 80 ulse, dy parkingje si edhe oborin me 300 ulse në mes të gjelbrimit. Na vizitoni që vërtet të përjetoni kalane Krujës edhe në Kosovë. Ndodhemi në kilometrin e 5 të magistrales Ferizaj Gjilan. Malici House Meister Service. Bën mirëmbajtje në objekteve gjigande në Minhen të Gjermanisë. Marian Plac, Maximilian Strasse. Mirëmbajtjen e kopshteve. Renovimin e shtëpive dhe banesave. Për më tepër mund të na vizitoni në webfaqen malici.de. Restaurant Kopshti. Restaurant Kopshti në Fush Kosovë ju ofron përsueshmërinë në të gjitha shërbimet. Në kopshtin ton ju pret një ambient relaksues. Kënde lojrash për fëmijë, këndi i shpesëve dhe i kofshëve të ndryshme dhe gjithashtu ushqim tradicional. Të gjitha këto shërbime mund t'i gjeni vetëm tek Restaurant Kopshti në Fush Kosovë. Floku dëmtohet seriozisht gjatë trajtimeve të ndryshme dekoloruse dhe fenirimet nuk qëndrojnë. Flokët shëndrohen të egra dhe të thata. Keraksen keratina që po bën mërkulli është zgjidhja definitive. Drejton flokët për 6 muaj. Keraksen keratina në X Salon. Gëzuar. Gëzuar. Nga, apo ma bën një snap. Qysh, gruja plak me snap? Nuk kam snap, po nga, a e firëm nusën, se ajo gjithë po detë vishme djallin të. Urna oj nana ma e mira në bot. O qika e ma e mira, apo na shë? Ku jeni mërë kështo? Jena në mes të sharrit, në plav, kompleksi Larota. A penino erin, me fryt. Kompleksi Larota. Restaurant ditur, pizzeri, sol për konferenca, sol për ahengje të ndryshme mbi 500 persona, mes koritnikut dhe sharrit, kompleksi Larota. Uj, mutër, gjuje qa telefon, gjuje. Naj, ju më rëse thehet. Pune, telefonin e kom sigurim, jetën krejt e kom sigurim. Aj, buri janë, hitë s'ka sigurim. Ja, mutër, duhet sigurim, me pos dëndurt, me pos bia, fëmija e bia, krejtët më kom sigurim. Ku? Që? Po shëndetje, unë jam Qendrin Krasniqi, po ju? Unë jam Rahimi, e kjo është një bie e jemja. Unë jam Shukria, e për shka e një ju të specializum? Alë finansojsh familjumusberatung, jemi ti specializuar për financimin e shtëpijave, biznisëve dhe kredite private. E ku mundemi me ju kontaktu? Mund të kontaktoni
Në numrin 01-78-32-49-641 o doj. Butiku Baj Merita në Pej, butiku i famshëm ku vishen femrat me stil dhe gjithë strada. Adrese pare femrave që duan të duken perfekt, të shkëlqejnë çdo ditë të jetës së tyre. Butiku Baj Merita, Pej. Qendër rehabilituese që funksionon nga shekulli 13, me një traditë shumë vjeçare. Ofron një trajtim profesional me shumë shërbime nga një staf i gjerë mjekësor. Në këtë qendër ka burime të ujit termomineral me efekte mjaft qëruese. Këtë mësëmiri e dëshmojnë pacientët tanë. Banja Klokotit ka një ambient të pasur dhe relaksues, me restorante, parqe dhe shumë gjelbrim. Qendra për mjekësi fizikale dhe rehabilituese. Banja Klokotit. Klokot. O birë, leja telefon. Apo shkon me mor bijat? Bo, ku do mi shti 6 bija në karavan? Thire London Taxi, me 6 ulse, vin me Tauran. London Taxi, pej. Nga të gjithë operaturët 668-668 ose në numrin papagjes 0800-668-668. Ma letë gjejna me aplikacion. London Taxi, pej.